Propozimi i Ministrisë së Jashtme për të emëruar Emir Gjinishin si përfaqësues të Shqipërisë në Arabinë Saudite ka përplasur majorancën brenda radhëve të saj. Në Komisionin e Jashtëm, deputeti socialist Bemblushi doli kundër kandidaturës së Gjinishit, duke e kritikuar se në të shkuarën ka shkelur principet e laicitetit të shtetit shqiptar, duke i referuar në këtë rast qëndrimit pro që ka mbajtur ish sekretari i përgjithshëm i komunitetit musliman për përdorimin e ferexhes në shkolla. U mendoj Shqipëria duhet të vazhdojë të ishte laik. Zoti Gjinishi në disa raste ka pretenduar të kundërt. Njerëz që vinë me këtë pikpamje në shërbim diplomatik, si në punë të shtetit, e cënojnë misionin që ka marrë përsipër apo jo. Nuk e di se cili rast i referohani, po unë nuk mbaj mend ndonjëherë kem refuzuar shtetin laik. Gjithë debatet e mia kanë qenë paktën për një periudhë deri para 2009-s, kanë qenë të orientuara në hapësirat që krijon shteti laik në ushtrimin e lirive dhe drejtave të njeriut. Në mbledhje u shqyrtuan edhe kandidaturat e Ilir Boçkës si propozuar ambasador në Serbi dhe Pollum Qazimit në Sloveni. Ky ishte rasti që opozita të ngrinte edhe njëherë shqetësimin për shkeljen që sipas saj qeveria po i bën ligjit për shërbimin e jashtëm, duke propozuar në shërbimin diplomatik kandidatura politike. Na shpremtuar nga Ministria e Jashtme që do paraqisë një platformë, një reformë të tërë të shërbimit tonë të jashtëm. Ka kritikuar qeverinë më pashme që ka prishur raportet e vendosura në ligj, duke mbështetur më shumë diplomat jashtë sistemit karrierës, dhe çfarë bën vazhdon të njëjtën traditë. Do gjeja mundësinë edhe presidentit të Republikës t'ia jepja këtë mesazh, ai vetë mos bëhet pjesë e shkeljes së këtij ligji shërbimit me jashtë. Të duhet bëhet vëmendje që të kemi më shumë gra në përfaqësimin më të lartë si ambasadorët e Republikës së Shqipërisë. Në komision, opozita kërkoi gjithashtu rishikimin e pagave për stafin e ambasadave, pasi taksimi me paketën e re fiskale u ndjeshëm shumën e pagesave të tyre.